Një rritje ndjeshme e virozave sezonale është regjistruar ditët e fundit në qytetin e Pogradecit, duke sjellë fluks të shtuar pacientësh në spitalin rajonal, që prej pragut të festave të Krishtlindjeve, shërbimi pediatrik dhe ai për të rritur po përballen me një numër të lartë vizitash ditore, kryesisht për shkak të temperaturave të larta, kollës dhe problemeve respiratore. Më të prekurit janë fëmijët, por edhe të rriturit po paraqiten në numër të lartë në urgjencë. Sipas mjekëve, kushtet atmosferike me lagështirë dhe temperaturat e ulta kanë ndikuar drejt për drejt në shtimin e rasteve me viroza dhe influencë. Që nga në prag të Krishtlindjeve pati një rritje të fluksit të fëmijëve në pediatri, por edhe të rriturve në urgjencën e përgjithshme. Në pediatri pati një rritje të numrit të fëmijëve me viroza të rrugës respiratore, me virusin e influencës, duke kapur gjithë grup moshat e fëmijëve, duke pasur një fluks rreth 67 fëmijë në 24 orë. Të rriturit janë paraqitur në urgjencën e përgjithshme rreth 70 pacientë me viroza, gastroenterite, tonsilite, me temperatura malinje. Sipas drejtuesit të shërbimit spitalor, situata ka sjellë edhe rritje të numrit të shtrimeve në pavionin e pediatrisë, ku shumë fëmijë kanë pasur nevojë për trajtim spitalor për shkak të komplikacioneve që shoqërojnë virozat respiratore. Fëmijët për shembull duhet të paraqiten që të paktën ditën e dytë të paraqiten në pavionin e pediatrisë për vizitë. Por edhe të rriturit ashtu do paraqiten që ditën e dytë për të vizituar. Ka shumë shtrime, në pediatri janë bërë rreth 100 shtrime për 10 ditë, është fluks i lartë domethënë i shtrimeve, me fëmijë të gruposh ndryshme. Në pediatri më shumë ndikon një kohë me lagështirë, me temperatura mbi 0 gradë, por që ka lagështirë që është përthen virozat respiratore. Por edhe temperaturat e ulta më shumë në të rritur të shpërthen virozën, kurse tek fëmijët ka një rënje kur është ftohtë. Mjekët apelojnë për kujdes të shtuar, veçanërisht për fëmijët e vegjël dhe të moshuarit, të cilët janë më të rrezikuar nga komplikacionet që mund të sjellin virozat sezonale. Fëmijët të vishën mirë, të evitojnë ndendjen në ambiente të ftohta, qëndrimin në ambiente të ftohta, po për të rritur këto këshilla edhe të paraqiten menjëherë kur kanë një shenjë klinike të virozës. Stafi mjekësor këshillon qytetarët që të mos neglizhojnë simptomat dhe të kërkojnë ndihmë mjekësore në kohë për të shmangur përkeqësimin e gjendjes shëndetësore.